Ligjëri kthimit dhe kompensimit të pronave do të zgjidhë një herë mirë çështjen e pronësisë. Amullia e shkaktuar në dekada nga gërçi i krijuar, jo vetëm ka penalizuar ish-pronarët, por po kthehet çdo vit në kërcënime edhe për buxhetin e shtetit. Në një intervistë për Vision Plus, drejtuesja e agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave Soni Laqato thotë se shteti do paguajë çdo vit 50 milion dollar për faturën e kompensimit financiar. Qato shpjegon se për herë të parë qeveria vë në dispozicion një fond fizik me pronat e saj, ku pronarët do t'i marrin përmes ankandit. Qeveria merr përsipër detyrat të caktuara dhe konkrete për ta mbyllur këtë proces, i jep zgjidhje përfundimtare procesit të kompensimit të pronave, një proces i pa filluar asnjëherë në të gjithë këtë të zgjatje të teskashme të kthimit të kompensimit të pronave, i cila e trajton 96.6% të gjithë pronarve të cilët kanë në duar të tyre një vendim për kompensimin e pronave të njohura me vendime komisioni, kthimi dhe kompensimi. Formula e re e llogaritjes së kompensimit mbledh vlerën e tokës në momentin që ka qenë në pronësi të ish-pronarit, plus vlerën që kjo tokë ka sot, ku si referencë merret harta e tokës së miratuar në 2012. Por grupet e interesit e kundërshtojnë këtë formulë pasi pjesa më e madhe nuk merr çmimin që i takon. Nuk është e vërtet. Draft projekt ligji, po ta lexojnë, po të kenë mirësinë për të ulur dhe për ta lexuar, përcakton dy kritere në formulën që ai paraqet për llogaritjen e vlerësimit të kompensimit për çdo pronar. Së pari bazohet në zërin kadastral që ka pasur prona e pronarit në momentin e shpronësimit të tij, dhe së dyti është vlera e hartës së vlerës së pronave në momentin e hyrjes në fuqi të këtij ligji. Përveç 26.000 pronarëve të cilët kanë në dorë një vendim të komisionit të kthimit dhe kompensimit të pronave, ligjërisht shtyn edhe 6 muaj afatin për të bërë kërkesë për kthimin e pronës për të gjitha ata pronarë të cilët nuk kanë kërkuar më parë të drejtën e tyre. Do trajtohen të gjitha kërkesat e aplikuara deri më sot në Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave apo të trashëguara nga zyrat rajonale sipas sistemit të rregulluar dikur, sikurse do pranohen dhe kërkesa të reja brenda një afati 6 muajor nga hyrja në fuqi e ligjit të ri. Ish-pronarët e kundërshtojnë me forcë të ligj pasi sipas tyre shteti po vjedh ato që i takon. E gjitha ka të bëjë me tokat të cilat son ndodhen në zonat urbane dhe shiten me vlera të konsiderueshme, por ky ligj i njeh si toka bujësore për shkak të statusit që kanë patur dikur.